Jemi rikthyer për të parë disa shifra, vazhdon diskutimi gjatë kohës publicitetit, po jemi kthyer për të parë disa shifra ekstradime nga jashtë në vitin 2022. Prokuroria me radhë Tiranë, Fier, Vlorë, Durrës, Elbasan, Gjirokastër, Kukës, Korçë, Berat ka regjistruar 38 përkatësisht për Tiranën, të përfunduara ka mundur të realizojë vetëm 16. Prokuroria e Fierit ka regjistruar 9 ekstradime, procedura për ekstradime ka përfunduar 3 të tilla. Vlora 7 ka përfunduar 3 me radhë, Durrësi më shumë 22 ka përfunduar 12, Elbasani 5 ka përfunduar 2, Gjirokastra 3 ka përfunduar 1, Kuksi 2 ka përfunduar 3 procedura për ekstradime, Korça, Berati me radhë 8 dhe 4 dhe 9 dhe 4 Berati, le të themi pothuajse përgjysëm nga procedurat e regjistruara tek ato të përfunduarat për ekstradime nga jashtë. Flasim gjithmonë për 2022-shin, shifrat e nxjerra nga analiza e SPAK-ut vitin e fundit, eci më tej edhe nga prokuroritë zyrtare. Vazhdojmë me prokurorit e tjera, po Gradeci, Saranda, Tropoj, Lezhë, Kruj, Matë, Përmet, Kurbin, Puk, më çudi që paska edhe kurbimi, kurbini, në me thënë. Po si janë mendoni, këto shumë i zemë. Po sigurisht, janë të 2022-shit, se tani harta i ka zvogluar. E cimë tej me grafikën tjetër.